duhet ta nxjerrim. Të lutem, pra konkluzioni është ky. Ja të them një konkluzion, se ka shumë konkluzione. Një konkluzion është. Na thuaj një, them unë. Në vitin 2019, zoti Ivan Gjush Daku është thirrur në ish në prokurinë e krimeve të rënda në atë kohë, që është marrë në pyetje për çështjen e përgjimit të votave, që edhe ai ishte kallëzim politik. Dosje 339. Po, dosje 339. Shumë e rëndësishme se sa ky rast. Më lër ta mbaroj. Është thirrur në orën 6 mbasdite. Në një kohë kur në prokurinë e krimeve të rënda nuk ishte asnjë media, asnjë kamera, asnjë gazetar dhe thirrja e tij është marrë vesh 5 apo 7 ditë me vonesë. Pra është marrë vesh rastësisht një moment që spritej nga gazetarët që gjurmojnë çdo ditë. Ndërsa arrestimi më vonë ishte javë përpara. Të lutem, në kohën kur ky zotëri ishte pjesa e saj që ju that që zoti Daku nuk është një personazh që njihet për një leje ndërtimi në Durrës, dhe as për një shëtitore plazhi aty që është e ka kallëzuar Ferdinand Xhaferi. Ferdinand Xhaferi, Ivan Gjush Daku, le të themi, ka qenë kali betejës për akuzat e opozitës për shumë vite me radhë. Absolutisht, jemi dakord. Është person që 4 vite më parë është shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për korrupsion madhor. Dakord. Nuk është i dënuar për këtë gjë deri sot që flasim, por është prezumohet i pafajshëm, por si Berisha pak a shumë. Si zoti Berisha. Berisha ka dhe akuzë për çënim të. Pra, nuk duhet ta thjeshtojmë këtë ngjarje dhe ta bëjmë tani sikur nuk ka ndodhur asgjë. Ka ndodhur diçka. Po them mos e që duhet i japim, duhet i japim për masat e saj. Më kupton? Dhe kjo është edhe për pjesën konkrete të dosjes, të procedimit. Nuk është ne juridikisht mund të flasim, sepse avokati i zotit Daku dha një indicio që është kolaudimi i objektit. Kolaudimi i objektit, për ata që e din se çfarë do të thotë, është një skem abuzimi që përdoret në përgjitha bashkitë, se Shqipëria ka shumë probleme me ndërtimet pa leje. Dhe ndërtuesit, shfrytëzimet, ajo. Pikërisht, ndërtuesit që janë në luftë me bashkinë, me policinë, me banorët, me këdo, sepse gjithmonë përpiqen të përfitojnë dhe të abuzojnë. Kolaudimi është që kolaudimi është ti si bashki zotri, e ke zyrtarizuar, e ke finalizuar dhe i ke thënë këtij zotrie, je në rregull, shite, gëzoje pronën biznesin tënd, duke pranuar 3-4 shtesë pa leje. Duke pranuar konkretisht termi teknik që përdoret në ekspertizë për atë pallat është që ashensori nuk ka lidhje fare me platen. Ky është termi teknik. Refuzova ta them më përpara sepse publiku nuk i hyn shumë në punë. Nuk janë problemet kryetarit bashkisë. Dhe ekspertiza ka konkluduar probleme dhe në konstruktin e godinës, të cilat janë le të themi materializuar dhe me dëmet e tërmetit në vitin 2019. Se kjo është ideja. Tani neve kemi përgjegjësinë para publikut. E para të flasim me fakte, e dyta të flasim mbi ato fakte që disponojmë, dhe e treta të mos tjetërsojmë atë informacion që është dhënë deri tani. Dhe këto janë. Në momentin që do zbardhet dosja, do krijohet një tablo më e plotë, sigurisht. Ajo që duhet